Organizata Freedom House ka publikuar këtë të mërkur raportin e titulluar vendet në tranzicion 2020, me së cilit ka vlerësuar gjendje në qeverisjes demokratike në 29 vente në Europë dhe Eurazi. Shqipëria, krasuar me një vit më par, ka shënuar rënje në nivelin e demokracisë. Vendujnë edhe këtë vit renditet në kategorin e regjimeve hibride me demokraci në tranzicion, duke shënuar rënje në qeverisjen demokratike dhe procesin zgjedorë në një shkall vlerësimi nga një dheri në 7 pik, ku një është nivelli më i ullët i demokracis dhe 7 më i larti. Shqipëria nga 3.89 pik, pik që kishtë e vjetë, këtë herë paracitet me 3.82 pik, pik. Konkluzionet e këti raporti, presidenti Meta i ka quatru një këmban alarmi. Përkejsimi i treguesve për nivelin e demokracisë, rënja në qeverisje dhe procesi zjedhor, kërkon një reflektim dhe përgjigje nga të gjithë. Konkluzionin e raport se nga Tirana në Tbilisi, ata që janë pushtet nuk janë të interesuar që ta bëjnë parlamentin një vënd ku diskutohet, është një këmban e fort alarmi. Kretari opozitës Basha reagoj gjithashtu për raportin. Si pas ti, dokumenti të regon se e qeveri ka rënë maska e demokracis. Dërko, Malizi dhe Serbia kanë shënuar për këjsim, dërsa Bosnje dhe Ercegovina dhe Kroacia kanë betur në të njëjtën pozitë për parim të leht ka shënuar Maqedonia e Veriut, ndërkohë që Kosova është i vetmi vend në rajonin e Ballkanit Perëndimor që për të pestin vit radhazi ka shënuar progres.